Kryetari i PD, Sali Berisha, sulmoi sërish listat e hartuara nga Partia Socialiste me kandidatët për deputetë për garën e 11 majit. Kemi të bëjmë me përfaqësues të shëmtuar të bandave më kriminale të vendit. Ministra që kanë vjedhur miliarda, miliarda, miliarda euro. Grupi tjetër është grupi i patronazhistëve famëzi, të cilët nuk kanë ligj as moral, mercenarë të vërtetë. Sali Berisha është i bindur se më 11 maj fitorja do t'i takojë opozitës dhe Partia Demokratike do të rikthehet në pushtet. Unë jam i bindur që 11 maj do të jetë një fitore e thellë e koalicionit për Shqipërinë madhështore. Kudo që shkoj, ka një entuziazëm të madh te qytetarët që nuk e kam ndjerë ndonjëherë më parë. Aleatët tanë të marrë së bashku pa Partinë Demokratike përfaqësojnë 26% të zgjedhësve të Shqipërisë me vota, sipas librave elektoralë. Pasi PD-ja të jetë në mazhorancë, Berisha premtoi gjatë një bashkëbisedimi me qytetarët rritjen e pagës minimale, mbështetje për sektorin e bujqësisë dhe heqjen e pagesave për kalimin në rrugët e vendit.